Unë ka pas qi Lola te disko pa paprika në Milano. Paprika, do me thonë papkari. o, sa i madhi, te paprika, jo, jo paprika, pap, papkari. A kupton, motra jote o fire, ja kanë heq mitrën o kar. Motrës tate i kanë heq mitrën nga pidhi. Pse ja kanë heq mitrën? Ta shpjegoj unë pse ja kanë heq mitrën Lolës. Lolës ja kanë heq mitrën për arsye sepse të uqite a kupton pa ndjenja, se Lola ishte femër pidh motre. Kupton? Bite mren, atë e shite plaku, e ngopte në kar, u dashurote kjo pidh motra dhe ikte nga tutori. Dhe tutori ishte pidh some. Bolla Mirditës, pidhi pidhit somës. Bolla Mirditës e njohin krejt. Tan lekët e Lolës i ka hunë tallava bolla, i ka qirë, tallava dhe Texas, allin. Tani, bolla, aq i zgjut ishte, sa tha t'ja heq mitrën Lolës, për arsye që mos dashurohet me njeri, se s'ka ndjenja më Lola. Kupton? Lola e ha karin veç për qef. Ha karin se ni, se i, i kanë heq mitrën Lolës. Dhe ti o pidh motre kurrë nuk ke me qenë daj. Asnjëherë nuk ke me qenë daj ti. As bab, as daj, as as xhaj. A kupton? Ti je motër shim, ty të ka dënu Zoti. Ti je vetëm për burg. Ti je vetëm të bësh burg si pidhropsh dhe nuk nuk është se ti bën burg si gangster. Ti ke ti bë burg si motër shim, rri aty si pidhropsh, edhe nëpër burgje ta kanë qi motrën, të kanë rraf fort, ta kanë qi rracën. Çuna tak tak ta kanë të kanë qi rëp në pidh. Unë ka pas qi Lola te disko pa paprika në Milano. Paprika, do me thonë papkari. o, sa i madhi, te paprika, jo, jo paprika, pap, papkari. A kupton, motra jote o fire, ja kanë heq mitrën o kar. Motrës tate i kanë heq mitrën nga pidhi. Pse ja kanë heq mitrën? Ta shpjegoj unë pse ja kanë heq mitrën Lolës. Lolës ja kanë heq mitrën për arsye sepse të uqite a kupton pa ndjenja, se Lola ishte femër pidh motre. Kupton? Bite mren, atë e shite plaku, e ngopte në kar, u dashurote kjo pidh motra dhe ikte nga tutori. Dhe tutori ishte pidh some. Bolla Mirditës, pidhi pidhit somës. Bolla Mirditës e njohin krejt. Tan lekët e Lolës i ka hunë tallava bolla, i ka qirë, tallava dhe Texas, allin. Tani, bolla, aq i zgjut ishte, sa tha t'ja heq mitrën Lolës, për arsye që mos dashurohet me njeri, se s'ka ndjenja më Lola. Kupton? Lola e ha karin veç për qef. Ha karin se ni, se i, i kanë heq mitrën Lolës. Dhe ti o pidh motre kurrë nuk ke me qenë daj. Asnjëherë nuk ke me qenë daj ti. As bab, as daj, as as xhaj. A kupton? Ti je motër shim, ty të ka dënu Zoti. Ti je vetëm për burg. Ti je vetëm të bësh burg si pidhropsh dhe nuk nuk është se ti bën burg si gangster. Ti ke ti bë burg si motër shim, rri aty si pidhropsh, edhe nëpër burgje ta kanë qi motrën, të kanë rraf fort, ta kanë qi rracën. Çuna tak tak ta kanë të kanë qi rëp në pidh. Unë ka pas qi Lola te disko pa paprika në Milano. Paprika, do me thonë papkari. o, sa i madhi, te paprika, jo, jo paprika, pap, papkari. A kupton, motra jote o fire, ja kanë heq mitrën o kar. Motrës tate i kanë heq mitrën nga pidhi. Pse ja kanë heq mitrën? Ta shpjegoj unë pse ja kanë heq mitrën Lolës. Lolës ja kanë heq mitrën për arsye sepse të uqite a kupton pa ndjenja, se Lola ishte femër pidh motre. Kupton? Bite mren, atë e shite plaku, e ngopte në kar, u dashurote kjo pidh motra dhe ikte nga tutori. Dhe tutori ishte pidh some. Bolla Mirditës, pidhi pidhit somës. Bolla Mirditës e njohin krejt. Tan lekët e Lolës i ka hunë tallava bolla, i ka qirë, tallava dhe Texas, allin. Tani, bolla, aq i zgjut ishte, sa tha t'ja heq mitrën Lolës, për arsye që mos dashurohet me njeri, se s'ka ndjenja më Lola. Kupton? Lola e ha karin veç për qef. Ha karin se ni, se i, i kanë heq mitrën Lolës. Dhe ti o pidh motre kurrë nuk ke me qenë daj. Asnjëherë nuk ke me qenë daj ti. As bab, as daj, as as xhaj. A kupton? Ti je motër shim, ty të ka dënu Zoti. Ti je vetëm për burg. Ti je vetëm të bësh burg si pidhropsh dhe nuk nuk është se ti bën burg si gangster. Ti ke ti bë burg si motër shim, Rri aty si pidhropsh, edhe nëpër burgje ta kanë qi motrën, të kanë rraf fort, ta kanë qi rracën. Çuna, tak, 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 të kanë qirë, në.